e prokurorit i cili ka dosjen, ai mund të ngrejë hetim procedime tjera, por që në përgjithësim janë dukur interesante, të paktën zonja Musabelliu më duk shumë interesante, me gjitha të platformën e vet, më duk korrekte dhe aq më tepër, e cila më befasoi, e cila zotronte dhe tre gjuhë huaja, të cilat me të vërtet është një risi, e cila normalisht është ai komunikimi ka më të thjesht pjesën e komunikimit me partnerët apo me homologët apo me marrëdhënien me të gjitha dokumentet që vinë dhe shkresat që marrin nga institucionet e tjera, por gjithsesi kjo është pjesë plus, por që ajo për të cilën po luftohet tani është pjesa e integritetit tonë. Në qoftë se struktura posaçme do vazhdoj në hapat e integritetit të pastër të Zotit Dumani, apo jo. Dhe ky është fokusimi që mos të penalizohet institucioni, mos të bjeri imazhi dhe besueshmëria, dhe për këtë është gjithë vëmendja që ky institucion mos të ketë anatemime gjatë kohës të cilën administratori i ri do të marrë drejtimin e kësaj. Pastaj për të vënë piketat se cilat janë detyrat kryesore të... Jo, vetëm para pak se të shkojmë pak atje, zoti Petro, ju thatë që secili prej kandidatëve, domethënë të 4, secili duhet të nxjerrë atë top 20 e vet. Thatë që është një garë interesante, vlerësuat për disa element zonjën Musabelliu, duke patur parasysh këta 4 kandidatë dhe të kaluarën e tyre në punën që kanë patur në SPAK, dosjet që ata kanë parë në shqyrtim. E shihni lehtësisht të dallueshëm për KLP-n fituesin apo do të jetë e vështirë? Për mendimin tim do të jetë e vështirë. Janë që të gjithë prokuror karriere, prokurorë që kanë hetuar dosje të nivelit të lartë dhe pjesën e problematikave të cilët kanë pasur në vite sipas emërtimeve që ka pasur prokuroria e krimeve të rënda apo zoti pjesa e kandidatit të 4 i cili po jep tani platformën zoti Gokaj i cili zoti Braho është tani. Jo. Nuk e di kush është tani, po më duket se jo them unë, Braho është, Gokaj e ka përfunduar. Okej, ai është një prokuror i cili ka hetuar dosje me volum të shumë problematik që mund quhet në ato pjesë të grupeve strukturuara kriminale dhe është korrekt në punën e vet, është shumë korrekt. Mendoj që është një kandidaturë, por që nuk mund të heqësh askënd nga kjo garë. Dhe është tepër e vështirë ta fokusosh te kjo është. Unë ja u thash që 4 janë elementet e parë, të cilët duhet të plotësojë një prokuror. E para një është integriteti. Pa integritetin moral dhe profesional të prokurorit nuk mendoj që do të jetë vazhdueshmëria e besueshme siç është e Zotit Dumani apo jo. Flasim atë që është. Zoti Dumani për këto 3 vjet nuk i ka dalë një fije floku që ai mund të jetë pleksur në një aferë, ka favorizuar dika apo tjetër, ka qenë korrekt në punën e vet, dhe aq më tepër i dha emër institucion. Pjesën e nënshkrimit për kërkesat e prokurorëve për masat e sigurisë, mbështetjen e prokurorëve, ai ka bërë sipas formës së vet dhe ka vazhduar drejtimin e institucionit në kushte jashtëzakonisht të vështira dhe me kërcënime dhe anatemime. Opozita nuk mendon kështu, Altin Troplini referohet zoti Berisha. Ky është gabimi që ka opozita.